Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në A2 Debat. Duken një refren i përsëritur, akuzat që palët politike i adresojnë njëra-tjetrës për lidhje me krimin, kryesisht nga opozita për mazhorancën qeverisëse, qoftë ajo e majtë apo e djathtë. Akuza kundër akuza deri në kallëzime në organet gjyqësore nga palët respektive. Nga ana e tij, organi i akuzës të krijon përshtypjen se heri shpejton e heri ndalon hetimet për dosjet ku pjesë janë edhe politikanët. U duk sikur çështja babale ishte haruar deri në momentin kur Prokuroria e Tiranës thret ish-deputetin demokrat Ervin Salianji këtë herë si të pandehur. Një lëvizje e tillë e prokurorisë u komentua nga Ledio Braho si vendim politik i Edi Ramës, i ardhur pak ditë pas dorëzimit të mandateve të deputetëve demokrat. Me interes, pritet edhe fati i dosjes 339, ku janë të përfshirë të tjerë emra politikanësh, edhe pse nga Prokuroria nuk ka asnjë informacion për të. Do diskutojmë për politikanët në rolin e të akuzuarve me avokatin Ledio Braho, njërësh avokati zotit Salianji, dhe gazetarin e A2 CNN, Julian Kasapi. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në A2 Debat. Përpara sa të nisim bisedën, ish deputeti i Partisë Demokratike, Ervin Salianji, thirret pra si pandehur në prokurori për çështjen Xhafaj Babale pasi akuzohet për kallëzim të rem. Në dalje, Salianji tha se në vend të tij sot duhet ishin trafikantët e drogës. Ndjekim sikronin në vazhdim dhe kthehemi në studio. Prokurorët që janë marrë me çështjen kuptohet edhe nga halli që kanë prej vettingut apo dhe nga bashkëpunimet tjera në çështje të mparshme me Partinë Socialiste kanë arritur në këtë konkluzion i cili pa diskutim që unë kam bindjen e plot që do të i faktuar tani me për publikun është, po do të rrëzohet në gjykat. Kështu që kaq kishte për sot, besoj që sapo të njihemi me aktet e dosjes do të ketë. Nuk kam marrë djeni për personat e tjerë, di që në mënyrë të turpshme, se nuk ka asnjë problem në rastin tim, se unë agitator jam, por marrja e një gazetare si Jetmir Oldashi, si të pandehur dhe vendosja në akuzë për shkak se ka zbuluar një rrjet të trafikut dhe ka vazhduar edhe më tej investigimin duke shkuar në 2 fshatra të Vlorës dhe duke treguar me video dhe jo vetëm me audio trafikun e drogës që zhvilloi në Vlorë është jo vetëm e papranueshme, është në tejkalim të çdo norme dhe parimit të shtetit të së drejtës, kështu që në këtë kuptim besoj që është një faull i rënd i një shteti i cili tani më ka marrë rrugën drejt rrëzimit, po që jemi kthyer në studio. Zoti Braho, çfarë ndodhi sot gjatë paraqitjes në prokurorinë e krimeve të rënda? Rreth 2 ditë më parë, vetë ish deputeti Salianji u njoftua nga një nga prokurorët e çështjes, që sot ishte caktuar data për njoftimin e akuzës, pasi prokuroria pas ankesës që bëm ne në gjykatën e rrethit gjyqësor të Tiranës sa i përket zgjatjes së afatit të timeve, u vendos mbyllja e afatit të timeve në datë 20 mars. Kështu që prokuroria ishte detyruar që të mbyllë hetimeve në fazën që kishte dosjen, nuk bëri ankim në lidhje me vendimin e gjykatës shkallës parë. Në këtë mënyrë që të na liej edhe afati 10 ditor për të bërë memo dhe kërkesa pasi ne të njihemi me provat, se normalisht ne nuk njihemi me pjesën dërmuese të provave. Atëherë sot u krye njoftimi i akuzës. Morëm njoftimin e akuzës që ishte diku rreth 22 fletë, por në 22 fletë vetëm një paragraf në fund citonte që kishte element figurës veprës penale të kallëzimit në rrem bashkëpunim midis ish deputetit Salianji, gazetarit Jetmir Oldashi, Albert Veliu dhe Fredi Alizotit. Kjo pra ishte akuza? Kjo ishte njoftimi i akuzës. Pjesa tjetër, 21 faqe ishin copy-paste deklarimet të personave në tim, deklarimet personave që kanë pasur dieni për veprën penale, përgjime që janë kryer telefonike, po ashtu ishte cituar akti ekspertimit i materialit audio përgjimit, kjo ishte pjesa tjetër. Duke nisi pak i zhgënjur nga me thënë përgatitja e prokurorisë kundrejt. Me thënë të drejtën ne prisnim që prokuroria të kërkonte pushimin e çështjes dhe jo të kërkonte kalimin për gjykim të saj dhe të njoftonte akuzën. Sepse realisht me aq sa kemi parë provat në kohën kur çështja po hetohej nga prokuroria e krimeve të rënda, nuk kishte asnjë provë që të implikonte të paktën ish deputetin Salianji dhe gazetarin Jetmir Oldashi. Ata kanë bërë detyrën, njëri si gazetar investigativ, kurse tjetri si deputet i opozitës, dhe nuk më duket motiv për të kryer një vepër penale, fakti që si citohet dhe vetë nga prokuroria që kërkonin të dëmtonin, pra motivi ishte dëmtimi politik i ish ministrit Fatmir Xhafaj. Normalisht detyra një gazetari investigativ, aq më tepër dhe një deputet i opozitës, është të bëjnë luftë politike me kundërshtarin.
Gazetari nuk besoj se do të bëj luftë politike, por jo luftë politike, po. gazetari bën një emision investigativ dhe një gazetari në pak të vërtetën. Të vërtetën. Dhe vetëm të vërtetën. Dhe gazetari ka cituar gjithmonë se si ka ndodhur situata. Pastaj se përse disa herë kanë ndryshuar deklarimet Albert Veliu apo Fredi Alizoti, kjo është një çështje që nuk i përket dy personave të tjerë që janë Salianji dhe Moldashi. Juli, besoj ke ndjekur çështjen Babale, me që ka marrë këtë emër, kishte kohë që ishte haruar, madje edhe mediat nuk po merreshin më me të, dhe pa pritur ndodh kjo lëvizje. Ndoshta kemi edhe një background pak politik për shkak të situatës politike që është në vend? Po, besoj Prokuroria do të vinte momenti që do të vepronte. Dhe për sa i përket gazetarisë, me që u përmende çështja e gazetarisë, unë mund të them se nëse një gazetar investigativ pa dashur të paragjykojë askënd, ka një material, besoj që materialin nuk mund të shkojë kurse si një partie politike, pra që të publikohet. Se duhet shkojë një material investigativ te një parti politike. Pasi një parti politike ka qëllimet, motivet e veta për të sulmuar dikë tjetër politikisht. Pra, në momenti që një gazetari investigativ, nuk mund të, ose materiali ti nuk u publikua nga disa media, ose në një media tjetër, atëherë a mos duhej ky material të kishte ose të merrte disa burime të tjera pra të konfirmoje? Pra, nëse flasim për gazetari investigative, pastaj nëse flasim për gazetari për qëllime politike, është tjetër histori. Por besoj që në momentin që ky material ose ky audio përgjim s'ka rëndësi mënyra se si u mor, nëse nuk pranohet nga disa media tjera, atëherë besoj duhet ketë verifikimet më teshme pra të materialit. Që ka diçka që ai material nuk ka është diçka, kurse si nuk mund të shkojë tek një parti politike pasi i tërë materiali kompromentohet. Pra në momentin që shkon qoftë tek Partia Demokratike, qoftë tek Partia Socialiste, atëherë materiali shumë mirë ose të paktën në mendimin tim quhet i kompromentuar. Paktën ky është mendimi im për sa i përket çështjes së gazetarit. Pastaj për sa i përket historisë, dosjes Babale, ashtu siç u quajt, mund të them se në vitin 2018 kur Partia Demokratike publikoi audiopërgjimin, më pas ka disa momente kyçe për sa i përket deklarimeve të vetë Veliut, Albert Veliut, pra i njohur ndryshe si Babalja. Fillimisht ai thot në prokurori se personi është Fredi Alizoti, pra personi i cili pretendohet se është vllai ish ministrit brendshëm është një tjetër person. Më pas ka edhe një moment tjetër të cilin po Partia Demokratike e nxjerr si material ku pretendohet se Albert Veliu është marrë nga drejtori i përgjithshëm i policisë, personi pra i cili është Geron Xhafaj ose Agron Xhafaj, Fredi Alizoti është marrë nga drejtori i përgjithshëm i policisë dhe detyrohet pranoj se ka qenë ai. Pra ka disa momente tjera, por besoj se tashmë kjo është e zgjidhur nga prokuroria. Nëse organi akuzës flet se ky është një proces i fabrikuar për dëmtuar politikisht ish ministrin e brendshëm. Ka prova për ta ngritur këtë akuzë? Po kemi edhe një ekspertizë, besoj. Ka edhe një ekspertizë e cila është dërguar në Angli. Por besoj që aty është zgjidhur gjithçka. Në momentin që akt ekspertiza ose audiopërgjimi është dërguar, unë nuk e di se si është marrë ky audiopërgjim, por në momentin që ka një përgjigje, besoj se çështja është e zgjidhur. Prokuroria pas transmetimit të materialit nga Partia Demokratike ka kërkuar Partisë Demokratike pikërisht materialin e transmetuar dhe materiali i transmetuar është çuar për analizë në një laborator në Britaninë e Madhe. Nga përgjigja e aktit të ekspertimit që shkruar Britaninë e Madhe, del që rezultati përfundimtar është që zëri i Agron Xhafës është ngjashëm me zërin e Fredi Alizotit dhe këto dy zëra janë të ngjashëm me zërin e publikuar në material. Pra ka një ngjashmëri zërash mes këtyre tre personave. Dhe kjo lë shkas për të besuar që ai person mund të ketë qenë dhe Agron Xhafa. Por për shkak të cilësisë dobët materialit dhe në akt të ekspertimit citohet se dhe vetë regjistrimi që prokuroria i ka bërë ditën që ka bërë kallëzimin Agron Xhafa ka qenë një cilësi e dobët. Kjo nuk kuptohet sepse prokuroria në kushte laboratorike le të themi nuk ka arritur të marrë zërin në cilësi të mirë kallëzuesit Agron Xhafa.
Dhe gjithsesi ky është rezultati i aktit të ekspertimit. Pra nuk citohet nëse është agron Xhava apo jo, apo nëse është Fredi Elizoti, thjesht jepet një përcaktim se këto janë 3 zëra të ngjashëm dhe mund të jetë kushdo prej tyre. Sa i përket pjesës së transmetimit materialit nga Partia Demokratike, dhe vetë gazetari Oldashi ka cituar disa herë këtë çështje, meqense ishte një audiopërgjim dhe ai në atë kohë punonte pranë një misioni tjetër investigativ që ishte pa ekspozuarit, materialin ja ka dërguar drejtuesit e misionit Juli Rakipit, dhe këtu janë dhe deklarimet e vetë Juli Rakipit në prokurori, i cili ka pranuar se më ka ardhur materiali, por duke qenë se ishte audiopërgjim dhe jo videopërgjim, unë nuk kam pranuar që ta transmetoj në emision. Për këtë arsye dhe nuk kanë qenë të sigurt për personazhet. Nuk është çështje, çështja është që ishte audiopërgjim. Pastaj kanë qenë të sigurt, s'kan qenë të sigurt, kjo është çështje tjetër. Dhe duke qenë se gazetari Oldashi kishte njohje me deputetin, ish deputetin Salianji, dhe ky fundit kishte qenë sekretar për aksionin qytetar dhe po ashtu kishte qenë iniciator i një sër çështjes që nxirrnin pa mbjelljen e kanabisit në Shqipëri, i është drejtuar këtij fundit për publikimin e materialit dhe për të marrë garanci, sepse i rrezikoi edhe jeta duke pas parasysh që personi në audiopërgjim mund të ishte vllai i ministrit brendshëm. Kjo është arsyeja sepse materiali është transmetuar Partinë Demokratike. Nuk ka të bëjë fare me faktin që dyshonin të që ishte i komprometuar apo i kompromenton. Pra nuk është transmetuesi ai që kompromenton materialin. Materiali është në vetvete material, prokuroria ka pasur mundësinë edhe të hetonte në lidhje me trafikimin e narkotikëve, siç e ka nisur pa autor, por sot e kësaj dite prokuroria ka pezulluar këtë hetim, ja kthyer policisë, megjithëse në transmetim ka pas dhe videopërgjime me persona që pranonin që kishin gjendje kanabis në atë kohë. Pra policia... Ke diçka për të ndërhyrë, Juli? Jo, kam diçka, po ne kemi dhe deklarimet e Fredi Alizotit në prokurori. Domethënë Fredi Alizoti në prokurori thotë që unë kam luajtur rolin e agron Xhafajt dhe nga shtetasi Albert Veliu ose Babalja më janë premtuar 100.000 euro. Tani, ky deklarim quhet i lishëm, apo jo? Deklarimi i Fredi Alizotit në prokurori hedh poshtë çdo pretendim tjetër të si të gazetarit, si të Partisë Demokratike. Merret për bazë deklarimi i Fredi Alizotit, një person me unë nuk e mohoj që ka dhe një deklarim tjetër të Fredi Alizotit i xhiruar ose i përgjuar në mënyrë tjetër nga ana e gazetarit ose e Partisë Demokratike, por di që është e Partisë Demokratike, një eksponenti të Partisë Demokratike, ku vetë Fredi Alizoti thotë që mua më mori drejtori i përgjithshëm i policisë dhe më tha, tani, nëse do marrim këto 2 deklarime, besoj se deklarimi në prokurori është deklarimi që merret për bazë, pra deklarimi ligjor. Tani, normalisht një forcë politike, në momentin që merr materiale, audiopërgjime apo filmike për t'i përdorur si kauza kundër kundërshtarit saj politik, a nuk e lind detyra të verifikoj vërtetësinë e tyre? Domethënë në këtë rast mund të themi që PD-ja ka rënë viktimë një... Atëherë, si ish deputeti Salianji, si Partia Demokratike nuk kryen veprime hetimore në vetvete. Për këtë çështje është prokuroria dhe prokuroria ka nisur hetimin kryesisht pas transmetimit të këtij materiali. Ti mund të ta përdorësh si armë një gjë që mund të jetë nuk është çështje armë. Partia Demokratike është një parti në opozitë dhe duhet kemi parasysh që në momentin që ka dalë ai regjistrim, Shqipëria ishte e njohur për ngarkesën e saj me kanabis në të gjithë vendin. Pra ishte çështje ditës, nuk ishte diçka që doli nga hiçi, doli historia e kanabisit. Pra ishte një histori që ishte përhapur në të gjithë Shqipërinë. Duhet harrojmë edhe të gjithë operacionet ndërkombëtare që janë kryer si në Itali, në Greqi, lidhur me këtë çështje. Dhe normalisht Partia Demokratike transmetoi materialin duke i dhënë garanci dhe personave të përfshirë të që mund të rrezikojë jeta nga dalja e këtij informacioni. Po nuk mund të investohet partia më e madhe opozitare në vend në një në disa deklarimet një personi ish trafikant i cili gjatë intervistës tij thotë nuk e di a mu ngjall babai. Domethënë tani nuk presim ne që këto kaq serioze saqë Partia Demokratike të investohet. Këto përgjime nuk mund të bëhen nga persona që janë me titull profesor doktor. Ai kontingjent është merret me post faktit, nëse flasim për gazetari investigative, minimalisht duhet të ketë konfirmim të paktën jo të marrë për bazë me kë bisedoi Albert Veliu Babalja në lokal. Me kë bisedoi Albert Veliu? Ai ka deklaruar që ka biseduar me agron Xhafën. Ka qenë deklarim i tij para prokurorisë. Alfred Alizoti thotë se ka deklaruar me mua, po në prokurori. Tani
Tani aty ka kundërthënie. Nëse flasim për një ish trafikant, mund të presësh çdo gjë. Gjithsesi, bashkëpunëtorët e drejtësisë në të gjithë botën personazhe të tillë kanë qenë, nuk janë personazhe të tjerë. Po ama përballë merren deklarimet në prokurori. Fredi Alizoti thotë që unë kam luajtur rolin e Garon Xhafait. Ekspertiza angleze thotë që ka ngjashmëri midis zërit të Alizotit dhe Garon Xhafait. Po pse ka ngjashmëri, mund të themi që ka qenë Agron Xhafa ose Geron Xhafa, pse duhet të themi që ka qenë Fredi Alizoti. Pra prokuroria edhe pse ka bërë një hetim aq detajuar, është vetëm një hetim që është bërë për kallëzim të rrem, që mund të ketë rreth 40 CD përgjime, ka mund të themi një akt ekspertimi që le të themi është nga më të kushtueshmit që është kryer në Republikën e Shqipërisë nga prokuroria. Po ashtu ka dhe shumë elementë tjerë, ka vrojtime nga larg, janë të gjithë këto veprime hetimore që janë kryer për një çështje për kallëzim të rrem në bashkëpunim. Si rregull, kjo vepër penale hetohet nga prokuroria e rrethit dhe nuk lejohen përgjime, duke qenë se dënimi për të është më pak se 7 vite. Po për shkak se prokuroria krimit të rënda e përcjesi dhe këtë procedim, duke qenë se po hetonte njëkohësisht edhe për trafikimin e lëndëve narkotike për cilën nuk ka bërë asnjë veprim, ka shfrytzuar rastin për të vënë përgjim edhe ish deputetin, edhe gazetarin, edhe gazetarë tjerë që komunikojnë me gazetarin Oldashi që dalin në përgjime. Tani, i vetmi kontakt nga Partia Demokratike ka qenë zoti Salianji me gazetarin Oldashi. Po. Të tjerë eksponent jo, edhe pse ata kanë dalë në konferenca për shtypje dhe kanë mbrojtur audio përgjime. Edhe ato kanë dhënë deklarimet e tyre në prokurori, kanë qenë ndërparë, por këtu nuk duhet harrojmë dhe kapjen politike, sepse mos harrojmë që kryeministri të nesërme në publikimin e audio përgjimit doli dhe foli për një aktor. Tani këtu të lidhin dyshime se nga e kishte kryeministri informacionin që ky personi ishte një aktor. Dhe foli edhe për një laborator që ishte çuar materialin, ndërkohë që vetë prokurorisë i mori disa muaj për të dalë në një rezultat në lidhje me këtë. Dhe kjo tregon që kryeministri ishte në krye të procesit për të intimiduar prokurorinë në lidhje me këtë çështje. Dhe në fund fare rezultati doli i njëjtë me atë që tha kryeministri. Ajo mund të ishte edhe një mbrojtje politike. Domethënë në momentin që kryeministri doli dhe tha unë e mora përgjigjen dhe nuk kam nevojë për asgjë tjetër, ajo mund të jetë një mbrojtje politike për Fatmir Xhafaj. Tani përsa i përket kësaj përgjigjes laboratorit, ju çfarë qendrimi keni pasur si avokat mbrojtës ndaj saj? Ne i kemi lexuar, në fazën që ne kemi lexuar nuk ishte faza që ne mund të kundërshtonim provat. Tani kemi seancën e hetimeve paraprake. Në seancën e hetimeve paraprake ne sërish do kërkojmë pushimin e gjykimit sepse nuk ka vepër penale. Kjo është strategjia me cilën do ta mbroni zotin Salianji? Kjo është strategjia. Dhe gjykata në këtë seancën e hetimeve paraprake ka drejtën që ta pushojë gjykimin gjyqtari i seancës paraprake me ndryshimet e reja të kodit. Apo ta kalojë për gjykim. Në momentin që kalon për gjykim, do bëhet gjykimi themelit lidhje me këtë çështje dhe ne aty do kërkojmë varësitë të provave të përgjimeve, sepse thashë janë rreth 40 CD që duhen dëgjuar lidhje me përgjimet dhe transkriptet se si janë kryer transkriptet. Mendon se do të shkojë për gjykim si çështje? Unë mendoj se gjyqtari i seancës paraprake do pushojë sepse realisht nuk ka asnjë element paktën për këta dy persona, si për ish deputetin dhe për gazetarin që i përfshin ata në një vepër të tillë penale siç është kallëzimi i rrem. Mendon se momenti pikërisht tani ka të bëjë me politikën, siç tha Partia Demokratike sot në dalje publike? Po, patjetër që është edhe moment politik, sepse gjithsesi ajo është një nismë shumë e rrezikshme që të hetosh një gazetar dhe një deputet opozitës, sidomos për gazetarët Gjykata Evropiane e Drejtë Njeriut është shprehur disa herë në lidhje me këtë çështje. Ka një vendim të fundit kundër Greqisë në lidhje me gazetarët që hetohen apo të burgosen për shpifje apo vepra të kësaj natyre. Dhe normalisht hetosh një gazetar, aq më tepër ta marrësh dhe në mas sigurie, sepse gazetari Oldashi është sot me mas sigurimi detyrim paraqitje një herë në muaj. E një herë në muaj paraqitet prokurori që të tregojë se nuk do të braktisë vendin apo nuk do i shmanget. Dua një opinion nga Juli përsa i përket sjelljes prokurorisë për kundrejt gazetarit Oldashi, mund të jesh edhe ti nesër objekti një të tjerë apo? Do të ishte pak më i kujdesshëm gazetari në fjalë. Mendoj se për çështje të tilla ose të cilat mund të kenë ose kanë impakt në të paktën politik tek ne, duhet të ketë edhe një qasje, besoj, disi më jo profesionale, por disi më duhet të shoh nga ana e gazetarit. Nga ana e gazetarit, patjetër, pastaj prokuroria është prokuroria e cila vepron ose mbledh dokumentat, por që qasja duhet të jetë disi më e rezervuar, të paktën kur merr në dorë materiale të tilla sensitive. Duhet të ketë gjithmonë konfirmim paktën burime të tjera, sepse nuk është kaq e thjeshtë marrësh një
Së fundmi, unë mund t'ju sjell dhe rastin e fundit, për sa i përket kemi daljen e disa videove të një efektivi policie. Video të cilat kanë dalë që nuk ka një person që ka denoncuar, madje edhe video të cilat dalin se pra efektivi ka bërë në kushtet kur nuk ka qenë në detyrë dhe në ambjente shtëpie. Pra, domethënë, ka disa momente ku të tregohesh tepër i rezervuar që të mos përdoresh. Efektivi policisë është efektiv policia dhe vllai i ministrit brendshëm është vllai i ministrit brendshëm. Është shumë e vështirë që të gjesh burime që të konfirmojnë diçka përballë ligjit. Përballë ligjit, po të gjithë janë barabartë. Kemi parasysh që edhe pasi doli materiali, ministri brendshëm vazhdoi të qëndrojë në detyrë edhe pse një pjesë dërmuese të hetimeve në lidhje me këtë çështje i ka bërë policia. Mos harrojmë dhe Fredi Elizoti ka komunikuar direkt me drejtora policie qarku, bënte presione, tregonte se ka vlerësuar gjithë përgjimet dhe është qartë që Fredi Elizoti bënte telefonata tek 129 dhe i bënte presion operatorit se kush ishte ai, pse ishte një personazh kaq i rëndësishëm, ishte miku i Ardi Veliut, i Tavlant Ballës. Pra, flasim që edhe policia vetë, normalisht ministri brendshëm në atë kohë duhet kishte dhënë dorëheqjen dhe në këtë mënyrë mund të kishim dhe një hetim më të, sepse pavarësia dhe duhet të duket, nuk mjafton që të jetë. Në rastin konkret edhe marrja e zërit nga Gron Xhava është bërë nga punonjësit e policisë kriminale që fund fare ishin varësi të ministrisë brendshme. Nuk janë shumë fakt politikanët që janë marrë të pandehura, për më tepër zyrtarë të lartë, ministra apo politikanë të lartë, një profil të lartë që janë dënuar, të themi, që kanë shkuar në burg. Pikërisht për këto raste do flasim, është një tjetër politikan, ishte ministri i brendshëm, zoti Samir Tahiri, i cili është sërish i pandehur. Do të flasim menjëherë pas publicitetit, kthehemi në studio menjëherë. Jemi kthyer pra në studio, pra një tjetër politikan që është marrë i pandehur është zoti Samir Tahiri. Kur të gjithë prisnim që në fakt të mbyllej çështja, ashtu si dhe avokatët e tij, Prokuroria ka kërkuar zgjatjen e hetimeve. Çfarë ka ndodhur? Ka prova të reja? Prokuroria faktikisht provat besoj janë të njëjtat, por duke parë ose duke marrë parasysh se si nisi, si vazhdoi dosja Tahiri dhe në çfarë faze është, duke pritur dhe gjyqtarin e seancës paraprake për të vendosur pra që dosja të shkojnë në gjykat, mendoj se ka disa momente kyçe. Së pari është përballja ish ministrit brendshëm Samir Tahiri me prokurorin e çështjes Besim Hajdarmataj. Faktikisht mbi ministrin e brendshëm rëndojnë 3 akuza mjaft të rënda, siç është trafiku i lëndëve narkotike në bashkëpunim në kuadër të grupit strukturuar kriminal, korrupsioni, besoj akuzë e cila ka rënë e korrupsionit dhe shpërdorimi i detyrës. Përsa i përket akuzës parë, besoj se tashmë Samir Tahiri mund të çlirohet nga kjo akuzë, pasi edhe vetë Prokuroria e Katania se çliroi, pra Samir Tahiri nuk ishte i përfshirë, ndonë se të shohim se çfarë do të paraqes Prokuroria shqiptare. Përsa i përket asajt korrupsionit, nuk u vërtetua se Samir Tahiri pra kishte marrë të mira materiale ose bizhu siç u pretendua nga Prokuroria, pasi nuk u gjetën prova edhe nëpërmjet faturave të cilat Prokuroria shqiptare i kërkoi në Itali. Dhe përsa i përket shpërdorimit detyrës, ka një moment shumë të rëndësishëm, pasi Prokuroria shqiptare të paktën ka të faktuar momentin kur ish ministri i brendshëm shkoi për pushime në Greqi me një jahtë të cilin e kishte marrë dhe pasi jahti u prish, jahtë të cilin e kishte marrë në përdorim, nuk ishte i tij. Pasi jahti u prish, Samir Tahiri, sipas prokurorisë, lajmëroi një efektiv të policisë shqiptare, pra i cili mbriti në Greqi dhe nëpërmjet tij jahtin e nxorri nga Greqia dhe e solli në portin e Durrësit. Nuk mundet që një ministër i brendshëm, i cili është me pushime, të marrë ose të lajmërojë një efektiv policie, pra për t'i parë jahtin. Besoj këtu është shpërdorimi i detyrës. Dhe besoj Prokuroria shqiptare këtu do të bazohet tek shpërdorimi i detyrës, pasi nuk besoj se korrupsioni dhe trafiku ndërkombëtar i lëndëve narkotike në kuadër të grupit strukturuar kriminal mund të qëndrojnë. Pastaj përsa i përket që një ish ministër i brendshëm me këto akuza të rënda vijon të hetohet në gjendje të lirë, kjo është histori tjetër përsa i përket prokurorisë ose drejtësisë shqiptare.
Nuk duhet e thot në gjendje të lirë sipas teje. Nuk mundet që një person, nëse flasim që drejtësia është e barabartë për të gjithë, nuk mundet që një person të kushdo të jetë ai, kryeministri, ministri i brendshëm, të ketë këto akuza dhe të jetohet në gjendje të lirë për mendimin tim. Avokat, bëj dakord? Je shumë dakord me këtë, sepse sot po t'jesh i dyshuar për vjedhje energjie, për drejtim allëmjeti në gjendje të vdevur, prokuroria vjen dhe kërkon masën e sigurisë arrest në burg, dhe në rastin më të mirë gjykata jep detyrim paraqitje një herë në 2 javë, një herë në muaj. Ndërkohë që ish ministri Semir Tahiri ka rëndojnë gjithë të akuza që i citoi dhe gazetari dhe hetohet në gjendje të lirë. Në lidhje me veprën e shpërdorimit të detyrës, nëse gjithë kjo dosje do të shfryhet në një histori të tillë defekti i akti dhe përdorimit të një efektivi policie. Kur s'ka prova për gjëra të tjera, ndoshta? Dhe gjithë kjo është shumë qesharake më tej. Megjithatë, mua më bëri përshtypje që pas njoftimit të akuzës, Semir Tahiri doli dhe dha një deklaratë që prokuroria është përdorur politikisht. Dhe gazetarët me drejtë pyeten se nga kush palë është përdorur politikisht. Semir Tahiri dukej që nuk, nëse do e kishte me opozitën apo me Partinë Demokratike, do ishte shumë i lirshëm për të dhënë një përgjigje kësaj pjese. Por fakti që ai e la abuzive përgjigjen dhe nuk citoi opozitën apo Partinë Demokratike, duket se mendon kur citoi Biblën, duket se mendon që kjo mund t'i ketë ardhur dhe nga forca e tij politike. Dhe kjo është një çështje që më tej do parë. Gjithsesi, hetimi normalisht është seanca gjyqtari i hetimit paraprak që do gjykojnë lidhje me çështjen. Besoj se avokatët e Semir Tahirit dhe Semir Tahiri vetë do kërkojnë pushimin e saj, ndërkohë që prokuroria do kërkojë kalimin për gjykim. Nëse do kaloj për gjitha veprat apo vetëm për shpërdorimin e detyrës, kjo është për të parë. Nëse vetë Tahiri tha që kjo është një dosje e stisur politikisht, duke nënkuptuar që edhe vetë forca e tij politike mund ta ketë shitur, kjo disi edhe mund të jetë e vërtetë. Kujtojmë këtu dhe deklaratat e ndërkombëtarëve, faktorit ndërkombëtar kryesisht i cili kërkon arrestimin e politikanëve ose zyrtarëve të lartë. Në fakt është një nga personazhet që përmend me emër zoti Tahiri. Mëllënj citoi nga ambasadorët. Pra, duke u cituar në këtë mënyrë, besoj që këtu unë personalisht nuk dua që politikat ndërhyjnë në çështjet të prokurorisë ose sistemit drejtësisë. Por këtu ke ne çfarë nuk ndodh. Tani ideja është në Shqipëri flitet shumë nga ana e politikanëve për akuza, për inkriminim të politikanëve, lloj akuzash kemi dëgjuar që normalisht duhet të ishte dënuar dikush. Nuk është dënuar askush. Ose këto akuza janë të pabaza, ose drejtësia është krejtësisht jo e pavarur. Po kemi edhe dosjet e tjera, kemi edhe dosjen 339. Edhe aty dalin emra politikanësh. Dalin emra, por normalisht kemi dhe të paktën nga ana e organit të akuzës është vepruar dhe aty me 2 standarde, se nuk mundet që në një dosje të tillë të dalë emri i 2 ish deputetëve socialist, pra dosje e cila ka nisur për një tjetër çështje dhe 2 emra ish deputetëve socialist dalin dhe këta deputetë arrestohen, nuk mundet kursesi që një kryetar bashkie të paktën mos merret në pyetje nga prokuroria. A ka informacion nga prokuroria për dosjen 339? Nuk mund veprohet me 2 deputetë të arrestohen dhe dikush mos merret në pyetje. Pra, dikush i cili pretendohet ose pretendohet paktën nga përgjimet se ka shitderje votash, mos merret në pyetje. Pra, këtu është dhe problemi i prokurorisë. Nuk mund veprojë prokuroria me 2 standarde. Nuk po flas fare për personat që janë të përfshirë, po flas se si veprohet proceduralisht apo jo avokat. Është një njëjtë gjë si këtë dosje Babalës. Taulant Balla ka dalë si personazh nga Fredi Elizoti, por prokuroria nuk e ka pyetur asnjëherë Taulant Ballën nëse ka lidhje me këtë person. Pra nuk është rritur si cilësinë e personit që ka dieni. Po e njëjta gjë ndodh edhe në rastin e kësaj dosje. Faqjush Dagu është cituar, është përmendur dhe nuk është rritur asnjëherë. Ai vazhdon të jetë kryetar bashkie dhe madje pretendon të rikandidojë për kryetar bashkie në momentin që ka një dosje aq voluminoze në prokurori, kur dhe është pranuar nga vetë prokurorët që ka ende CD të pa transkriptuara, pra janë shumë CD të tjera të pa transkriptuara, në të cilat varet se çfarë do rezultojë. Përgjithësi fakti që Faqjush Daku nuk pyetet tregon që ka një kapje politikisht të prokurorisë.
Dhe në këtë rast normalisht që kapja pritet të jetë në mazhorancë, sepse ajo ka interesin për të mbrojtur në gjyqdakun. Nuk mund të themi vetëm kapi nga mazhoranca, pasi shumica e dosjeve po shkojnë tek Partia Demokratike. Pra Partia Demokratike ka dosje 339, 184. Ka burimet e veta atëherë aty. 184, Partia Demokratike ka bërë kallëzime për 184 dhe ende sot pas ajo është dosje 2016, nuk ka një informacion nga Prokuroria se çfarë bëhet me këtë dosje. Madje me sa diun, Partia Demokratike ka bërë një kërkesë fundmi Prokurorisë që të japë informacion pas kodit procedurës penale se në çfarë hetimeve janë kryer, ajo është pyetur një person në lidhje me këtë dosje, pasi ka më shumë se 2 vjet në hetim dhe nuk ka asnjë informacion në lidhje me kallëzimin që ka bërë për vjedhje votash. Kujtojmë emrat të tjerë politikanësh të cilët janë marrë të pandehur? Spiro Ksera ishte Është edhe dënuar në fakt. dënuar. Po mbat mend si i vetmi, mos gaboj. Si i vetmi, po. Nuk e dia ka tjetër. Vetëm pastaj pjesa tjetër kanë qenë këto Hetimet të cilat janë pushuar po, kryesisht. Tom Doshi. Tom Doshi duket se ka qenë për kallëzim të rrem për videon që doli me Po, videon për Me durim pa. vrasjen e pretenduar, po. Pse është kaq e vështirë të dënosh politikan në Shqipëri? Forca e zakonit. Ka vërtet presion nga politika? Tani mund të jetë momenti më me presion nga politika për sistemin e drejtësisë tërësi, sepse është vetingu. Do të thosh presion nga reforma, jo nga politika. Politika, reforma, sot po shija ishte shkarkuar një prokuror i prokurorisë përgjithshme, i cili të gjitha dënat i kishte pozitive dhe ishte shkarkuar vetëm i den se kishte marrë një kredit but dhe pas kredit but kishte përfituar dhe nga një privatizim. Faktikisht Nëse do shihet korrupsioni i prokurorëve dhe gjyqtarëve dhe përfitimet e kreditive të buta që Jo, në fakt duhet të shihet te vendimet që marrin. në fund fare janë të gjitha burimet të deklaruara dhe kalojnë prokurorë të tjerë që vetë apo bashkëshortët e tyre kanë të ardhurat pa deklaruara në shifra mbi 100.000 euro. Atëherë patjetër që kemi një ndërhyrje të politikës. Faktikisht drejtësia ka, por edhe s'ka nevojë për vetim, të paktën në mendimin tim. Nëse ligji është i barabartë për të gjithë, pra besoj se ne nuk do kishim nevojë për SPAK, nuk do kishim nevojë për BKH, nuk do kishim nevojë për tërë këto organet të cilat momentalisht kanë çuar në ngërç sistemin e drejtësisë. Pra, nëse ka nisur procesi i vetimit për tërë ata gjyqtarë, në momentin që vetingu do të kalojë tek gjykata apelit, imagjinoni çfarë mund të ndodhë kur edhe gjykata apelit nuk mund të funksionojë. Nëse ligji është i barabartë për gjithë, atëherë dhe ministri dhe kryebashkiaku duhet përgjigjen para ligjit. Por këtu tek ne nuk ndodh. Faji vihet prokurorisë, bëhet procesi i vetingut po e çon akoma më në kolaps sistemin e drejtësisë. Besoj se problemi me mos ndëshkimin e zyrtarëve të lartë është problem i mos funksionimit të drejtësisë. Nuk është problemi tek personat që japin drejtësi, mendoj unë. Por mos funksionimi i sistemit për kaq e kaq kohë, arnimi i sistemit me kodin e procedurës penale, arnimi i sistemit me gjithë këto shtesa që i bëjnë ligjeve, ka bërë që vetë sistemi mos funksionojë. Dhe ku gjendet zgjidhja, hajde të vetojmë të gjitha persona që sigurisht ka dhe prokuror, ka dhe gjyqtar të cilët janë penalizuar padrejtësisht nga procesi i vetimit. Avokat, pse nuk funksionon sistemi? Qofse vjen dakord me Julin. Sistemi vetingu është tentuar të bëhet në vende të tjera të rajonit, Bosnia, Serbi, Kroaci dhe në Kili bëhet aktualisht procesi i vetimit. Dhe në Kili po zgjat prej 15 vitesh. Në Bosnjë, Serbi dhe në Kroaci ka dështuar sepse në vend bëj vetingu bë kapje politike e sistemit drejtësisë. Dhe normalisht kur sistemi i drejtësisë kapet politikisht, ti e kap sot po e ke për një afat 15-20 vjeçar. Ka ndodhur edhe në Kroaci që doli suksesshëm në fakt. Jo, nuk ka dalë suksesshëm, as në Kroaci është lënë përgjys sistemi vetingut. Në Bosnjë ka dështuar, në Serbi ka dështuar sepse ka shkuar drejt kapjeve politike. Dhe në Shqipëri më duket ne jemi vetëm në fazën e shkarkimit deri tani. Dhe siç e tha dhe Juli, deri në fund vitit nuk ka gjykata apeli. Unë kam raste të mia personale që kam seanca në apel që i bëj nga tetori çdo muaj dhe vetëm shtyhen për mungesa gjyqtarësh. Janë gjykimet vitit që janë mbyllur vitin 2016 në shkallë të parë, dhe sot jemi në 2019 dhe nuk po mbyllim dot vendimin e apelit. Në momentin sistemi është në kolaps. Sistemi është në kolaps. Gjyqtarët e apeleve kanë filluar lëvizjen nga një qytet në qytetin tjetër për të zvendësuar trupat dhe është realisht kolaps. Gjykata e lartë sot ka rreth 25.000 çështje të regjistruara, të cilat normalisht
kurdo që të krijohet gjykata, këto janë çështjet parambetura që do të duhet gjykohen. Pra gjitha kjo po një dhe gjë me gjykatën mbështetuese, pavarësisht se ka një ngarkesë më tullët, po kjo e gjitha është një problem për sistemin, është një sistem që tashmë është në kolaps. Por po të imagjinojmë ato gjykatave të apelit, pastaj nuk do ketë më interes qytetarit të drejtohet gjykatës, se në momentin që s'ke vendimmarrje nga gjykata e apelit, nuk ke një vendim formës prerë dhe ti nuk merr drejtësi me një vendimmarrje të gjykatës shkallës parë. Besoj se gjithë problematika nuk mund të shihet tek emrat e përveshëm, pra vetëm tek prokurorët dhe gjyqtarët. Besoj se sistemi i drejtësisë duke ne kapsuar aq shumë arnime në ligj, në vetë ligjin, sa që tashmë ka arritur një moment që nuk funksionon. Madje ka arritur në një moment që edhe krerët e grupeve kriminale po shfrytëzojnë më së miri. Pra, këtë moment të sistemit tonë drejtësisë dhe gjithmonë gjendet një fajtor, pra gjendet një person filan gjyqtar, ndërkohë që është vetë sistemi që ja mundson diçka tjetër. Janë disa gjyqtarë dhe prokurorë që po punojnë si ditë fundit. Kjo është edhe kjo është fakt. Edhe kjo është fakt, por disa që e dinë që kanë probleme dhe këta po punojnë si ditë fundit, do të japin dorëheqjen një javë para se të dalin në seancë KBK. Janë dhe ca të tjerë që janë trembur dhe shfrytëzohen nga politika. Pra sistemi i drejtësisë shqiptare është kthyer në çështje procedure, domethënë gjithkush mendon se si të fshihet apo si të lirohet nëpërmjet procedurës. Mund të shpëtosh burgut. Por duhet të kuptojmë që drejtësia është dhe çështje fryme, jo gjithmonë procedurë. Tani me këto dosjet e reja që kanë dalë, që kanë shkuar dhe në prokurori, presim të tjerë të pandehur politikan? Apo jemi pesimist? Politikan, jo, por mund të presim lirimin e ndonjë eksponenti të krimit organizuar. Për shembull? Të viteve të mëparshme. Presim dhe të shohim. Le të shohim, do na lësh mister. Patjetër. Si do shkojë çështja e Tahirit? Bëjmë dot një parashikim? Unë besoj se çështja do të shkojë në përgjykim dhe prokuroria do të ketë të faktuar shpërdorimin e detyrës. Okej, unë i falenderoj që ishit në A2 Debat. Falenderoj dhe ju që na ndoqët, nderuar televizionist, fundjavë të këndshme në vazhdim, rikthehemi të hënën në orën 18. Mirë takofshim.